Oh, e një pe di që rezil u bom para botës, po keshin me ne, haj Zoti botë rahmet. Po thujnë, çka janë këta njerëz shtu Allah, çka qeveria është kjo, çka shteti, po këta s'paska pas duht, me lo mu bo shtet hiç, të s'po di kanë me mojtë. Tash që unë i thojnë Serbisë, ti veç e kemi ditë që janë kaq hajvanat këta, bani shka doni me ta. A dini jo që me bo, me ik, prej këtu i Amerika dhe KFOR-i, rapital në bojnë, rapital, hehe, kuku no, që ndërnas pasha një zët s'keni rënë, Tym, pluhni, shkejkin, tanë ontja, dy punëtorë me dakacia, më reshin që aty, me kerr të t'ju mron një farë bire, bam, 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 i dojnë rrota e qiva nonën, faqja zezë, kryetari, he kuku për juve. Pse bre po i gjori kështu nëpër institucione njerëz të më budall ku janë të mundshëm, po i qetni aty. A jeni more normal ju? Pej atje nalë, të renë, bzzz, dhe dej ka poshtë, krejt duhet me qitë. Krejt bre! Haj, ku, ku për ju. Ja, u thujt në rajt. Ata u knaqen. Pe çfarë qeverisni, me komandën e rasit Ramizi për i zatë zotit, që 8 vjetë, 10 vjetë. Haj gare, telefon, spet petak, gugjas, knej, anej, haj gare, pak para zgjedhjeve, tash kemi mena që krejt banorët e komunës Drenasit hanë kasht. Kishe po bëj diçka, tash ja sheshi, ja kish, çka po i do gropa dhe kne, ne kishe, jam të punu, po vërë tash o pas. Tash, s'ka doja fati, ndalje je, Tonë e di që për votë e ki, por nuk ma merr menja që gabojnë edhe një herë. Banorët e Drenasit, nga në Bacinor, hajdi mas Bacinor, ka që shkojon, ju bje ma mirë. Ty po se kam për veti, se sen, mi këtu, s'kam për veti. Kur s'kam posa s'kam. I kam punë të mija. Në kam sodina, ama për juve. Që për pas. S'ki bre, as, ka, s'ki ka hen me kerr në përdëna, s'ki ke, ngosht, do, gropa, kneq, lop, top, zaglavite, njetë, to. Jo, vlo, s'ka kështu. Se për qeveri mos flasëm, ku, ku, nona jam, rezil, rezil në panë. Tash janë nisin edhe najt ditë, ku më di çka bojnë më emër. I shymin dritat e bojnë klub nate. Veç edhe që e o metë. Kaloni mirë. Shari ju ndoshti, shani sa dëni, sepse qaj kukën fort për këta lëvizjet Vetëvendosje. Po edhe këta të mitë, vallahi, këgja fort nuk kanë lara muqë tash. Nejse, kaloni mirë.